Kurisht ta, më mirë mbroj shkravu apo mbroj sende? Mbroj shkravu. Të mbrosh apo të sulmosh? Sulmosh. Të tosh kampionatin apo kupën? Kampionatin. Të luash për kontarën dhe në ekip huaj, apo të luash me ekipin e qytetit të ndët mos të tosh nga kontarën? Të luash për kontarën dhe në ekip të huaj. Derbi i Veriut apo derbi i Shqipërisë? Derbi i Shqipërisë. Marrësh karton kuq apo të lejosh një gol? Marrësh karton kuq. Mish apo pesh? Mish. Të mos luash futboll apo të mos shohësh futboll? Të mos shohësh futboll. Mal apo det? Det. Gatime të gruas apo restoran? Gatime të gruas. Facebook apo Instagram? Instagram. Kostum sportiv apo kostum serioz? Kostum serioz. Pas 20 vitesh, trajner futbolli apo larg sportit? Trajner futbolli. Faleminderit. Faleminderit.